Juldeda thumbon Neder, ndaje mendjen se cila është e vërteta, Neda ja kthen. Juldeda ka publikuar postime në rrjetet e tij sociale ku ka dhënë deklarata të ndryshme pas Prime-it duke dhënë edhe mendimet e tij. Teksa në story ai u ka bërë një analizë loje të gjithë ngjarjeve që ndodhen në Prime, teksa shkruajti për situatën në Egli Gjesti. Egli ja ka qefin me Gjestin, por edhe Gjesti ja ka qefin me Eglin. Ndoshta e do Eglin, por po gënjen veten për të kundërtën. Ndoshta, Arber Hajdari, Egli dhe Gjesti do kthehen bashk. Egli, jo, këtë e thot duke qeshur edhe duke i pëlqyer ajo që i tha opinionisti. Me pak fjalë ketë drejt më Arber, por për momentin duhet me thënë jo se kështu është një muhabet. Njëherë dikush u soll me Gertën tamam siç Gerta është sjell me të tjerët, Gerta qau. Gerta thot jam gjithmonë vetëm e kam qenë vetëm, por gënjen. Jo strategu ka vendosur të kalëroj, jo skalorsi. Dikush t'i thot Jozit që ka punë vetëm me Loredanën, jo me Vjerrën, ka shkruar ai me të qeshur teksa për Laertin shkruan. Laerti po tenton të largoj Valbonën nga vetja e vet. Pra, jo vetëm dashuri që s'ka, po ka pak fare goditje në nbres. Valbona u tregua shumë më korrekte në marrëdhënien e krijuar. Laerti dhe Valbona bashkë do ishin të dy në finale si një konkurrent i vetëm. Me tek lëvizje, Laerti hoqi njërin prej tyre dhe dobësoi tjetrin për vazhdimin e qëndrimit në shtëpi, sepse linja kryesore të dyve ishte ky flirt qoftë dhe jo i vërtet. Për mendimin tim nuk u tregua lojtar. Teksa e përfundoi me Nedën me të cilën më pas pati dhe përplasje në rrjetet sociale. Neda më bën të përsëris gjërat që kam thënë një para një muaji, hajtë se do e them prap. Gerta dhe Neda vazhdojnë të jenë një lojtar i vetëm. Ka shkruar thumba për Nedën, teksa Neda i është përgjigjur në Insta Story. O Juli, ti e ke treguar që nuk e dallon dot një lojtar të vërtet Big Brotheri, që kur dole dhe the që kishe fituar vet, ka shkruar Neda me të qeshur, teksa Juli është përgjigjur duke i shpërndar një intervistë në Top Albania Radio, teksa shkruan, faleminderit Neda për dy qëndrimet e ndryshme që ke për mua, vetëm ndaje pak mendjen cila është e vërteta. Duke shpërndar video kur Neda shprehet se e cilësonte Juldedën si një ndër banorët më strategjike të zgjuar të këtij Big Brotheri që i parashikon ngjarjet dhe që është gjithmonë i vërtet, duke bërë tifozlik për të. Mirë po duket se tani më që Juli mendon ndryshe nga Neda, ajo i është kthyer kundër.